Jasir Hasani qetëson kombëtarin shqiptar dhe është gati për duelin me Kroacin. Shqiptari nga Shkupi trëmbi të gjithë tifozët kuqezi, pasi u zëvendësua në duelin me Italinë në minutën e 68 për shkak të një dëmtimi në kavilje. Megjithatë, pas një dite pushimi për 28 vjeçarin, ai është bashkuar skuadrës dhe është stërvitur së bashku me grupin në kuadër të takimit me Kroacin. Nuk dihet nëse do të jetë titular, por një gjë është e sigurt, ai është në dispozicion të trajnerit Silvinho dhe gati për të dhënë gjithçka ndaj kombëtarit ballkanase. Një ndeshje shumë e rëndësishme për Shqipërinë, pasi në rast të një tjetër disfate, kuqezin do të çuan thuajse të gjitha shpresat për të kaluar grupin e Ferrit.